Në këtë sens, pa dyshim që të duaj ta kishim edhe kryeministrin dhe të diskutonim këto të gjitha dhe ta dëgjonim kryeministrin se çka ka për të thonë në lidhje me këtë raport kaq të rëndësishëm që u publikua javën që kaloi nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Pra, të nderuar koleg deputet, në vazhdim të disa raporteve, të cilat kanë goditur Republikën e Kosovës për shkak korrupsionit, shkeljes së drejtat njeriut, dhunës ndaj gazetarëve e shumë çështjeve tjera, Republika e Kosovës javën që lën pas u godit edhe nga dy raporte nga dy institucione të jetë kredibile dhe të rëndësishme në nivel global, pra për gjendjen e saj dhe situatën e saj të brendshme. Javën që kaloi, Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin për Kosovën, ku në atë raport përfshihet që drejtat njeriut, jo që s'kanë shënuar progres, po në faktin ka edhe regres. Në këtë rast, më specifikohet në mënyrë të veçantë dhuna ndaj gruas, pra në një ambient jashtëzakonisht jo miqësor, dhuna ndaj gruas në baza gjinore, dhuna ndaj gazetarëve, dhuna ndaj komuniteteve të marginalizuara ndaj komuniteteve, pra jo shumicë në vendin tonë, dhe ajo që është më shqetësuesja është niveli korrupsionit në vendin tonë. Pra hera parë specifikohet pra si nivel jashtëzakonisht i lartë i korrupsionit dhe korrupsion jashtëzakonisht serioz në institucionet qendrore pra në qeverinë e Republikës së Kosovës. Kjo është shumë shqetësuese sepse tashmë e specifikon edhe faktin që 1/3 e ministrave të kësaj qeverie janë në hetime pikërisht për afera korruptive. Pra 1/3 apo 5 ministra të kësaj qeverie dhe një zëvendës kryeministre dhe një zëvendës ministre të dënuar nga kapitulli i veprave për korrupsion. Pra, e gjithë kjo situatë në vendin tonë që është krijuar si rezultat i kësaj qeverisje, jashtëzakonisht edhe të dobët, edhe jo efektive, po edhe me nivel të lartë të korrupsionit, e dëshmon edhe një herë atë që kemi kërkuar në vazhdimsi si grup parlamentar i Partisë Demokratike. Ky kuvend duhet mblidhet sa më parë. Ky kuvend duhet mblidhet dhe diskutoj për datën e zgjedhjeve, sepse ky kuvend është shëndruar edhe një barierë për të mbrojtur të korruptuarit në vendin tonë. Asnjëherë nuk ka pas rezistencë më të madhe në kuvendin e Kosovës për të themelu komisionet hetimore për aferat korruptive. Asnjëherë nuk ka pas kuvend Kosovës që i mbrojnë me katë zëllë ministrat dhe zëvendës kryeministrat e korruptuar. Pra, ky kuvend tashmë ka pas një mëri seancash ku ka diskutuar për aferat me energji elektrike, për aferat me rezerva shtetërore, për aferat me kontratat liburimore, e për shumë çështje të rëndësishme për si rezultati i këtyre keqpërdorimeve të mëdha. Pra, të nderuar koleg deputet, sot në këtë seancë kërkojmë edhe një herë që t'i trajtojmë të gjitha të gjetura dhe t'i japim rekomandimet të kësaj qeverie në mënyrë se sot mund të adresohen deri në kohën kur vendi do t'i drejtohet kutive të votimit dhe ta krijojë një qeveri të re e cila do të jetë shpresë për shtetarët e vendit tonë. Duke pas parasysh këto dy raporte, pra edhe raportin e Freedom House, edhe raportin e Departamentit të Shtetit, në anën tjetër edhe sanksionet që na janë vënë nga Bashkimi Evropian, situata jonë është jashtëzakonisht e vështërsuar. Pra nuk mund të presim me këtë qeveri që vendi ynë të kërkojë antarësim në organizata ndërkombëtare, nuk mund të presim nga ky vend, nga kjo qeveri që ketë sjell njëje të reja, për deri sa mund të imaginoni ku zëvendës kryeministrën dhe ministrën e jashtëme e kemi të përmendur në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit si person të dënuar për korrupsion. Pra, zëvendës kryeministrën, ministrën e jashtëme, në vend që ishte në Departament të Shtetit, ajo përmendet si një person i dënuar pra, për korrupsion nga veprat, nga për shkak të mos deklarimit të pasurisë. Në anën tjetër kjo dhe në zëvendës ministrët e jashtëme po ashtu, e cila në vazhdimsi financon aktivitetet për diasporën, në një organizatë e cilën e ka ngritë edhe karrierën e saj politike pra në sajtë e diasporës. Pra të ndëruar koleg deputet, i ftoj edhe njerë të gjithve, pra që ti teksojmë me rohët gjitha këto të gjetura dhe në anën tjetër ta gjejmë kompromisin e përbashkët që sa më parë ky kuvend të shpërndahet dhe të japi mundësive shtetarëve të saj të drejtohet kutive të votimit. Viti 3 i kësaj qeverie, këtëra dhe duhet të agjente Republikën e Kosovës krejtë ndryshe. Viti 3 dhe duhet të agjente
të ranguar në për, nga organizatat ndërkombëtare dhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit si një vend i cili ka luftuar korrupsionin, si një vend i cili i ka përmirësuar, e ka përmirësuar pozitën atë komunitetit të Jushumic, si një vend i cili ka dënuar edhe të korruptuar edhe i ka vend para përgjegjësisë. Por në anën tjetër e nxjerr një gjyqësor shumë të paaftë dhe të ndikuar politikisht, edhe të sulmuar nga institucionet qeveritare. Në anën tjetër, siç thash edhe më herët, e nxjerr 1/3 e qeverisë nën hetim për korrupsion, dhe kjo tashmë e bën edhe jo edhe më shumë jo funksional këtë kuvend, duke pas parasysh edhe angazhimin e juaj për të mbrojtur gjithë ta njerëz të korruptuar dhe gjithë ta njerëz të cilët tashmë janë të involvuar në aferat korruptive. Pra si deputet të kuvendit Kosovës, i kemi ngrit vazhdimisht kontratat një burimore, që janë burimi korrupsionit në Kosovë. I kemi ngrit kontratat një burimore ku është vjedhë në energji me këto kontrata, ku është vjedhë në uniformat e policisë, ku është vjedhë në produkte medicionale, ku është vjedhë në asfalt, ku është vjedhë në shumë e shumë çështje, pra që vlera tyre në total atë sa kemi mujt me logarit ne, duke mos i pas qase në kontratat sekrete, vlera tyre shkon dikur rreth 200 milion euro. Pra këtyre kontratat një burimore. Pra si mund të vazhdojmë me tutje, si mund të vazhdojmë në këtë situatë ku tashmë i kemi rreth 200 milion euro të shfrytzuara në kontrata një burimore që janë burim i korrupsionit në vendin tonë. Në anën tjetër është vjedhë në rezerva shtetërore. Është vjedhë në vaj, është vjedhë në grur, është vjedhë në sheqer. Pra, përpo që është vjedhë në asfalt, është vjedhë edhe në kafshatën e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Pra të nderuar kolegë deputet, kjo është një gjendje mjerueshme. Dhe këto dy raporte i ka dhënë një goditje jashtëzakonisht të madhe imazhit tonë ndërkombëtar. Pra ju bëj thirrje që sa më parë ta kemi konsenzusin, ta shpërndajmë këtë kuvend dhe ta çojmë vendin në zgjedhje, të japim qeverisë një qeveri, të japim vendit një qeveri që nxjerr në radhë të parë nga sanksionet dhe i hap perspektivë vendit tonë. Faleminderit.